Njerëzimi ka bashkëtuar gjithnjë me trillin si me një nevojë etike për të ndjerë joshur nga hipoteza, nga një e vërtet që gjendet shpeshere verbuar nga shkëlqimi i legendës. Shumë për i këtyre gënjeshtrave nuk janë prodhuar për të krijuar një kapacitet përfitues. Ata lindën dhe vijojnë të pretendohen si të vërteta për sa kohë që mungojnë dëshmime të pakundështueshme, ose vetë historia ka vendosur të jetë tolerante dhe t'i pranojë ato në gjirin e saj si gënjeshtra. Shkencëtar, shkrimtar, hulumtues dhe të apasionuar pas dëshifrimit të kodeve të qytetërimeve të hershme dhe të mëvonshme, apo zelltar që nxitojnë të valvisin flamuj të zbulesave të mëdha, kanë prodhuar gënjeshtra kapilare të cilat kanë mundur të përfitojnë status enciklopedik dhe të mbeten në botën e iluminimit si të vërteta. Kampet e përqëndrimit ishin një ide e nazistëve. Kampet ku mund të mbylleshin civil mbi bazë etnike u ideuan nga anglezët gjatë luftës së dytë anglo-boere 1899-1902 në Afrikën e Jugut dhe jo nga nazistët. Britanikët u vun zjarrin të korrave dhe fshatrave të boerëve, kolon me origjinë holandeze, të bonin të moshuarit, gratë dhe fëmijët në kampe ku do të kenin vdekjen më shumë se 40.000 vet. Britanikët nga ana e tyre sipas disa historianëve ishin frymzuar për spanjollëve, të cilët kishin mbyllur në kampe indigjenët e Kubës. Gjatë luftës së parë botërore në Francë, u ndërtuan kampe ku u mbyllën mijëra persona fajtorë se ishin gjerman apo austriak, dhe në vitet 30 Stalini nisi në BRSS internimet në masë, por do të ishin nacionalistë turqë në vitet 1915-1916 që organizuan fushatën e parë sistematike. Më shumë se 800.000 armenë gjetën vdekjen ata kampe përqendrimi, shumë prej tyre në Siri. Një politik gjenocidi e cila ishte burim frymëzimi edhe për Hitlerin. Nazistëve u mbetet parësia e kampeve të shfarosjes, qëllimi të cilëve përveç punës së detyruar ishte vrasja programuar në dhomat e gazit e hebrejve, romve, homoseksualve dhe personave me të meta mendore. Feudalet gëzonin të drejtën e jus prima e noctis. E drejta e natës së parë ka hyrë në histori si e drejta e feudalit për të kaluar me bashkëshortet e shërbyesve të tij në natën e parë të martesës. Në të vërtet bëj fjalë për një taksë në para, jo në natyrë, që kërkohej nga zotëria në këmbim të miratimit të tij për martesën. Legjenda moderne në lidhje me epokën mesjetare u shfaq duke filluar nga iluminizmi, i cili kishte një prirje për të denigruar mesjetën si periudhë. Filipidi lemëroi fitoren e betejës së Maratonës. Si përmarrjen e lajmëtarit Filipid, i cili pas fitores së grekëve kundër persëve në maraton rendi për të dhënë lajmin duke vdekur më një herë pas kësaj, e rrëfeu shkrimtari grek Luciano i Samosatës 5 shekuj pas betejës. Historiani Herodoti bashkohos i ngjarjeve duke rrëfyer për betejën, fliste vetëm për një Filipid që rente për të kërkuar ndihmë spartanëve. Vigjëresha e Nurembergut ishte një instrument torture. Një sirtar metalik me formë gruaje që kur mbyllej shponte viktimën me fika shumë të mprehta. Mbetjet e trupit të coptuar hidheshin në Nuremberg të Gjermanisë në lumin që rrinte poshtë ndërtesës së gjykatës. Ndodhte në kulmin e mesjetës sipas filozofit gjerman Johann Zibenkes. Po të dëgjosh atë, instrumenti i vdekjes është përdorur për herë të parë në 14 gusht 1515 për të ndëshkuar një falsifikator. Por, vigjëresha e Nurembergut ishte vetëm një frut i fantazisë së tij dhe të gjithë ekzemplarët që e paraqisnin në muzet e torturës janë ndërtuar nga 800 e këtij. Spanja ishte neutrale gjatë luftës së dytë botërore. Pasi kishte peshuar nëse duhej të renditej në krahët e Hitlerit, Spanja e generalit Franco në 1940 vendosi të mbajë zyrtarisht një pozicion jashtë luftimeve, dhe që nga viti 1943 neutraliteti. Megjithatë Franco për të shlyer borxhin Hitlerit për mbështetjen që ky i kishte dhënë gjatë luftës civile spanjolle 1936-39, i ofroi atij disa vullnetarë të cilët u përfshin në Divizion Azul, Divizioni Blu nga ngjyra e këmishës. Divizionet që komandohej nga generali Augustin Munoz Grandes i ushtua më vonë Eskuadrilla Azul, pilot spanjoll që do të luftonin në drejtim të avionëve luftarak gjerman. Pasi luftoi në frontin rus në vitin 1944, divizioni pjesërisht u asimilua në trupat gjermane, ndërsa një pjesë u riadësua e më vonë u shpërbë krejt.
Teritori Amerikës Veriore nuk është bombarduar asnjëherë. Nuk është kështu. Gjatë luftës së dytë botërore në 9 shtator 1942 në orën 6 të mëngjesit nga një ndërndecë japoneze në praninë të brigjeve të Oregonit, u ngjit një balon e vogël armatosur me 2 bomba nga 30 kg, të cilat 20 minuta më vonë u lëshuan pa shkaktuar shumë dëme në qytetin e Brookings. Në vitet që pasuan, japonezët do të provonin sërish të kapërcenin mbrojtjen amerikane me 9000 topa të zjarrt. Një prej tyre goditi në shenjë pranë Bly, gjithmonë në Oregon, 5 maj të vitit 1945, dhe një bomb 15 kg që shpërtheu duke shkaktuar vdekjen e Elsie Mitchell dhe 5 fëmijëve të saj. Piratët e fshihnin nën tokë thesarin e tyre. Historitë me piratë janë të mbushura me harta thesari, me ishuj të humbur dhe me arka të mbushura me sende të çmuara e të fshehura nën tokë. Por në të vërtetë arkat e gjatarëve të deteve që i kontrollonin këta të fundit në vitet 600 dhe 700, epoka e artë e piraterisë, shpenzoheshin nga një bastisje në tjetrën dhe shumë pak thesare shiheshin. Megjithatë, ka një përjashtim që në fakt konfirmon rregullin. Në vitin 1699, kapiteni William Kidd, një pirat i famshëm skocez, fshiu nën tokë frytin e grabitjeve të tij në Gardiner's Island pranë New Yorkut, atëherë një koloni angleze. I kushtoi karrierën. Sendet e çmuara që u gjetën u shndruan një provë të pakundërshtueshme në procesin gjyqësor për akte piraterie që ishte ngritur kundër tij. Kidd u dënua me vdekje dhe u ekzekutua në vitin 1701. Hunda e Sfinksit u thye nga napoleonianët, sigurisht nuk ishte faji i tyre. Napoleoni e pushtoi Egjiptin në vitin 1798 dhe ka pamjet e Sfinksit pa hund që i përkasin vitit 1737. Dante me profesion ishte poet. Dante Alighieri ja kushtoi një pjesë të madhe të jetës së tij shkrimeve, por profesioni i tij i vërtetë ishte një tjetër, ai i mjekut. E vërtetoi në regjistrimin e rregullt, duke filluar që nga viti 1295 në artin e mjekëve dhe të specialistëve, dhe fakti që mbante shpesh herë veshur një rrobë të gjatë e të kuqe, bëi fjalë për veshjen që demonstronte një profesion të një rangu të caktuar. Zgjedhja e tij kishte një qëllim preciz. Në Firenze një ligj detyronte çdo që dëshironte të mbante detyra publike që të regjistrohej në një prej shoqatave kryesore të profesionistëve. Dhe Dante, për të bërë të mundur që të ushtronte pasionin e tij të madh për politikën, zgjodhi profesionin e mjekut. Por a e bëri ndonjëherë mjekun Dante? Duket që po, nëse gjykon nga burimet historike. Është e sigurt që mes viteve 1285 dhe 1287 frekuentoi Taddeo Alderotin, docent në Universitetin e Bolonjës dhe një figurë kryesore në ambientet mjekësore të kohës. Por prova e vërtetë është familiariteti me termat mjekësor që poeti demonstroi se e kishte në kryeveprën e tij, Komedia Hyjnore, mbi të gjitha tek Ferri, që është njëkohësisht një udhëtim në botën e dhimbjes fizike dhe të sëmundjes. Janë ndonjë shembull. Te kënga 29, duke përshkruar dënimin të cilit i nështrueshin falsifikatorët, ai sjell me një saktësi të madhe simptomat e zgjebes. Të dënuarit të mbushur me njolla dhe të mbërthyer nga një kruarje e madhe nisin e kruajnë gërvishtin njëri tjetrin. Por ndoshta përshkrimi më i fortë është ai në këngën 28, i trupit të coptuar të Muhamedit, ku shfaqen shumë prej organeve të brendshëm, me një saktësi që vetëm një mjek është në gjendje t'i përshkruajë.